Jurgen, mendojnë që Dalina duhet kërkoj falje publike për atë çfarë tha në debatin që u bë për ndarjen e skuadrave. Çfarë thash aty është gjithçka që kisha? Pastë Dalina nëse ndjet nevojshme mund ta thonë nëse jo. Jo, nuk ndjej parë nevojshme, është mendimi im. Më vjen mirë që mban akoma qendrimin tënd, po mendoj që ne jemi një grup njerëzish të ofenduar nga komenti yt, mendoj se do të jesh pak më përmbajtur. Me vërtet pozicion të shtrën, po nuk do të thotë se ti do të ofendosh njerëzit. Patjetër shumë e përmbajtur, patjetër për shembull unë para kësaj i bëra Deborës një gjë, nuk më intereson Debora, unë flas për veten time dhe për punën që ne kemi bërë si grup. Duke u pëlqeu, nuk më pëlqeu. Nuk e di, ke di çka që kuptohesh, xefesh shumë shpesh dhe mendoj se kjo gjë na ofendon neve. Do donim shumë të isha më përmbajtur, nëse mundesh, edhe s'mundesh prap, ti nuk je balerin apo. Dakor, edhe ti sa po i thet letin një gjë që s'është nevoja ta bësh atë lëvizje për shembull. E para, për atë kushti thej që ajo pika që më dha mua nuk ishte ajo që meritonin. Do të thotë secili ka ato vetat. Në atë moment na shton mendova. Unë jam përmbajtur patjetër, por po vazhdonte çiksi shumë gjatë ajo gjëja. Po vazhdonte këmbgulja dhe juve nuk është se ishit 10. Ty të pëlqen ose të pëlqen është vendimi jot. Të kalosh ofendime nuk është e lejuar sepse neve këtu punojmë për të dhënë show ty. Të gjithë njerëzve, kështu që është e pavon të bësh krahasime. Po patjetër. Nuk bësh dot krahasime se ju e konsideroni balerinën një person që duhet të rri i heshtur pa folur pa mbrojtur veten. Dhe mendoj se kjo superfuqi që ju ka ardhur. Jo, fare. Nuk keni çfarë të doni për pozicionin që keni aty ku jeni. Nuk mos kërko falje, nuk po ta detyroj një falje. Nuk fal, o vlla, me që doli ta portokallia kjo shpreh, po ta them, o vlla, nuk më pëlqeu kaq. Kaq, kaq më thuash, kaq më ta thuash ne e pranojmë. Nuk të pëlqeu, si shumë na pëlqen dhe në shumë. Gjëra në jetë. Dalina, edhe nëse nuk e kërkon këtë falje, po nuk të kërkoj falje se nuk më pëlqeu. Më drejtoa një pyetje në emision, shpreha mendimin tim që ndihemi të ofenduar dhe nuk jam vetëm unë, po gjithë grupi. Dalin, diskutimi është jo të pëlqeu apo nuk të pëlqeu apo ndihen keq pse ti nuk të pëlqeu. Thon, jemi ndjerë të ofenduar nga komenti, jo vetëm për faktin që nuk të pëlqeu kjo. Shiko, edhe ne u ndjerë të ofenduar nga më falë. Edhe ne u ndjerë të ofenduar nga mbrojtja. Ato për mbrojtjen e tyre, po po zgjaste pak si shumë. Dhe nuk ishin 10 skuadra dhe ju dole të fundit, pa drejtësish, po ishin 2 mitis, 2 dhe ju morë 8 pik, dhe jo 7, dhe jo 6, dhe morë 10. Dhe ju vazhdojnë, thoni, si ka mundësi dhe ju ofendonit grupin tjetër nga një lojmënyrë, si ka mundësi që juve, ju nuk ishte as performancë, as kërcyet, dhe ky është ofendim. Juve ndenjët, edhe ky është ofendim. Është mendimi yt, Dalina. Po pra, mendimi është ai, mendimi është ky. Po pra, nuk jep se të bën një krahasim. Kaq, është shumë thjesht. Nuk ka mendimi juve. Dëgjoj, okay, nëse do ta pranosh ne jemi ofenduar është tjetër gjë. Tani un po ta them trot, jemi të ofenduar sepse është bërë mund djerë dhe s'mund ta krahasosh ta bësh sikur neve bëm një hit gjë. Sepse nëse do ishte një gjë ish produksioni që do të lejonte. O zemër, un atë më fal një sekond. Ju ofenduat për atë gjë, dakord? Edhe po merreni, keni dy javë që merreni me atë gjë. Nuk ofendohemi se humbëm, se është normale, ofendohemi me mënyrën e atitudit se si ti shprehesh. Nuk më pëlqeu fare edhe ju krahasoj me Turqinë. Pse duhet të jetë nevojshme? Ose ti vjen nga Amerika, ti jam më keq. Jo, jo, atë nuk kiten fjalët në ajër, Dalina. Jo, shumë se ti nga Amerika vjen. O zemra, unë nëse e them atë me zot e lartë dhe them atje, dhe them publikisht unë e marr përsipër atë gjë, nuk kam se ta korrigjoj para. Dhe e dyta, në rast se ke dia që ofenduar me atë, që ju e thullëri go, e ti bën problemi, më fal Jurgen, ju e thullëri go. Në këtë moment keni marr pikën më të lartë deri tani, dhe në momentin që mos më ka pëlqyer një gjë, më ka pëlqyer kjo, unë jam një njeri, nuk kam nevojë unë që ta them që s'më pëlqen për të nisur për t'ju ofenduar juve. Mua thjesht më pëlqeu dhe gjëra po zgjatë shumë dhe kishim mësuar përmendesh pastaj të gjithë njerëzit e tjerë që nuk e njohin televizionin dhe po ndjesha unë ofenduar tash që unë s'më ka mësh nga pjesa televizive. Që më drejtuar një pyetje dhe unë po treva përgjigje për opinionin tim. Jemi ndjerë të ofenduar. Do dëshironim një falje publike. Falja nuk u bë hiç subjektiv. Opinioni juaj është subjektiv, ju karikoni negativisht njëri tjetrin te kjo pjesë dhe unë për këtë jam i bindur. Mendoj do të jemi pak më përgjegjshëm për fjalën e tij, për ne që po do të dalim për zonë. Jemi shumë të mirë. Jo, jo, jo. Ne kemi të gjithë. Unë personalisht e lejoj Megan të ofrosh një pik dhe çdo gjë, por një trup baleti profesional që ne derdi ndjerës nuk mund ta arrish ofendimin. Po mund ta derdhësh vjetër të performancë. Dhe ma pikë në Amerikë. Nuk ka se nuk përqen. Duke marr për arsye se çfarë do të bëjmë, por me mikrofon. Nuk fali sekond, ne vim nga televizioni, ne të tërë kemi djersitur këtu. Megji e di kush jam unë, mandi të të. Neve na janë hedhur punët për tokë. Kemi bërë ja pikërisht këtë televizion me Dritan Hoxhi që ka qenë pronar, kanë bërë 6 minuta, 10 minuta reportazh dhe s'ka bërë dashë të tokë. Gjëra ndodhin.
Tani, se e famë në publikisht dhe nuk ta thash në telefon ty, okej, okay, nështë asë përqio, po këtu jam unë, e veshur këshur dhe të gjithë të para hatshme, me kamera, me këtë dhe në këtu të ta them, nuk ta them në celular, në komunikojmë kur bashkë, nuk kemi asë një gjithë, komunikojmë asë me medje që komunikojmë, ma absolutisht asë një rrisëm se ruaj vë distanca tona. Dhe unë këto ta them këtu, dhe do ta them ashtu siç e them unë, nuk të pëlqen ty, është arbuçe apo s'është arbuçe, është thjesht mua nuk më pëlqeu se kështu më duk, është mendimi im. Tash ti pasaj mund të vazhdosh ti rafedove, ti s'bë, ti s'ke vlera, ka të them. Shumë mirë. Ke mendimin tënd, unë dash mendimin tim. I dash shumë rëndësi. Unë ka shprehjen time dhe o mendimin tim dhe të bukur që ndjen të ofenduar. Dhe mund ta jesh fali më tepër ju lutem. Elina dhe ju. Shehet të kërkoj fali. Ju lutem sepse po ta përsërisni të dy të njëjta gjëra. Është e rëndësishme është të dy që ndrojmë mendimin tuaj. Po që frym, se diçka bëhet këtu, këtu çdo njeri, po të takojmë ne këta njerëz sepse ne deshemi korridoria se që desha oso që ishte dhe garderoba, 5 sekonda. Këtu çdo njeri ka një zjarë brënda, sepse këtu gara, si që thashtë, është shuar. Në çdo njeri thotë, ti më pëse përke thëmë mua për këmbë dhe ashtu, dhe po të dëgjohë në çdo njeri, ne pasaj do... Elina, nuk ta nuk të rast personalisht nuk ka hapa unë si temë. Është bërë një pyetje në radio, kam dhënë mendimin tim. Nëse e nisa fjalin, nëse do të kërkosh falje. Po pra, edhe produksioni vendosi të merrem me këtë gjë, ta dhe merrem. Mi dhomë thash, kërkoj. Patjetër, për sa kohë ishte dhënë ai mendim në radio, ishte e mira që diskutonit edhe këtu përballë njëri tjetrit, do të jepni opinione njëri në një studio tjetri në studio tjetër, është më e rëndësishme kështu. Megjithëse po të shoh që nuk po ndërhyn fare. Si ndihesh nga këto situata të krijuara? Është Jurgeni ka të drejtën e vet. Unë e di që kjo komedi Dalinës ka qenë shqetësim për balerinët që kanë kontribuar të koreografia. Po, unë gjithashtu e njohë Dalinën dhe dija që kjo falje publike nuk do ndodhte. Kështu që kam përshtypjen që formatet të tilla janë thjesht të tillë, pra gjëra të tilla ndodhin. Pastaj mënyra se si transmetohen apo si interpretohen nga secili është diçka që unë në këtë moment ishte ndjej të pa vend për të komentuar. Okej. Okay. Të gjithë janë shumë të përfshirë në fakt në këtë spektakël, edhe juria patjetër me komentet e tyre, po edhe konkurentët nga ana tjetër që për gjatë gjithë javëve që janë në konkurim, duhet të përballen me komentet që juria i bën pas performancave të tyre, për të cilat kanë punuar shumë gjithë secili prej tyre. Hey, unë jam Bora Zemani. Për të ndjekur më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni bëni subscribe në YouTube kanalin e Top Channel.